përmend që nëse vërtet partit opozitare, partit në përgjithësi edhe lëvizjeve vendosje si bartëse aktuale qeverisë nuk kanë vullnet të përgjithshëm me vazhdu me kandidaturën e zonës Osmani, atëherë le tullen dhe diskutojnë, le ta shohim një emër që i përshtatet gjitha partive parlamentare. Deri në këtë stad nuk kemi pasur lëvizje të tilla nga asnjë anë, kështu që nesër mund të jetë dita ku mund të ketë kalkulime politike, mund të ketë edhe surpriza, nuk përjashtohen ato, po ajo që intereson. Mund ndryshoj diçka në momentin e fundit. Mund të ketë, sepse surprizat të tilla në skenën politike në Kosovë ka pas raste të shumta, ka pas edhe tek pjesa e qeverisë, të koalicionet qeveritare, ka pas edhe në shumë procese tjera, kështu që nuk përjashtohet që të ketë edhe ndonjë surprizë në raport me propozimin edhe procesin për zgjedhjen e presidentit, por deri në këtë mos nuk ka ndonjë dritë në horizont. Gjithë shpresa për qytetarët është nesër, sepse ne këtu po flasim për një post që është natyrisht shumë i rëndësishëm, është pozita më e lartë në kuptimin e drejtimit të shtetit, por nuk është pozitë që garanton zbatimin e politikave qeveritare ose është obligative për obligimin për shkak që është kryeministri ai që drejton dhe menaxhon ekzekutivin e vendit, është kuvendi që e bën pjesën legjislative dhe përfaqëson popullin. Presidenti më shumë është një lloj kombinimi i detyra kompetencave ceremoniale edhe ka pak kompetenca më të zgjeruara në politikën e jashtme dhe të mbrojtjes për shkak që është edhe